Ka kaluar 10 vite në pushtet dhe 9 në opozitë, megjithatë Lulzim Basha e prezanton veten alternativ të re që do të rikthej shpresën qytetarëve në vend. Kreu i Partisë Demokratike Zyrtare ka nisur riorganizimin në Degëve dhe nga patosi deklaroi se si me grupin e tij programor do të ngjallin besimin e domosdoshëm për të mundur socialistët, të cilët vitin që vjen do të kërkojnë mandatin e 4 qeverisës. Të vim para shqiptarëve me një kulturë të re politike. Aja e cilës është të qenit i vërtet. Bashkë me diellin që shkëqen jashtë, ka dhe një dritë politike. Ka një dritë shpresë për shqiptarët që duan ndryshim, shpejt do t'i hap rrugë. Vendimarrjes më të rëndësishme. Që si demokrat, keni përgjegjësinë të ekzekutoni që është përzgjedhja e ekipit të 140 kandidatëve për deputet. Por, për të mundur Edi Ramën, fillimisht Basha ka nevojë që në parlament të gjejë dakordsinë me partinë e kryeministrit për të ndryshuar sistemin zgjedhor. Shqipëria një zonë elektorale pra parazi e votës, votimi elektronik dhe numrimi elektronik dhe vota për diasporë. Sigurisht, këtyre propozimeve i trembet pakica, sepse ata duan ta mbajnë Shqipërinë kështu siç është. Ndërsa dyveqarën e luftës së brenda demokratëve dhe tërheqjen e tij nga daljet publike, Lulzim Basha e ka parë si një periudhë të zezë të së djathtës në Shqipëri. I bën llogarit gabim. Menduan se ishin të gjithë si vetja tyre. Pas meje Kiameti, Partia Demokratike Proneimia, Partia Demokratike Platformë për Pasurim apo pushtet personal, por nuk llogaritën njerëzit. Nuk llogaritën demokratët, që nuk e harrojnë, që Partia Demokratike ndryshe nga çdo parti tjetër në Shqipëri lindi si ëndër. Një pikë të përbashkët gjen për Ramën dhe Berishën, lufta ndaj SPAK. Ai vet garanton demokratët që më të në krye, mbështetja ndaj prokurisë së posaçme do të jetë pakushtëzuar.